Pasha Zotin, mos të mshti, më shku mi nxirr biletat e me tarë qaty ku je. Bashk me babin. Shqipët e mija, që ta që ka me bo, jam pak i friksum, se mos po bëj naj punë që s'duhet me bo, se mos po keq kuptohet shumë. Mirë, po apet pe bëj, shqipe, vetëm për ju. Edhe ajo kur ta shet qëtë videon, Rusa, e di po me kuptu që ka qenë një prank. Shqipët e mija, mirë se erdhët. Po m'ja bo Rusës një prank, sepse më ka thonë një koment edhe ka marrë shumë like komenti, që ka thonë bënja në Rusës një prank Taulant, që kënë se jeto e tradhtu me një vajzë tjetër. Edhe jam shumë i fajsum, edhe po nina shumë dyqysh. A din, po më duket shumë gjëna që pja bëjnë këton. Kështu që e kum hap, shqipe, një snap, një vajzë, ose kum e bo emrin hajt, ja baj mas pori rus. E kum hap, shqipe, një account një femnës që ja kum bo emrin Leonora. Leonora XX25, qështu diçka. Edhe, shqipe, ja kum bo rusa sa të do, e kjo, shqipe, rusa, kum hek shumë disa ma ka pranu, po kjo, shqipe, i pranon se kur po lun ka i herë Roblox me vajza, e a din, po bëhet shoqe me to e ka një herë i pranon snap e fol me to. E tash edhe mu ma ka pranu, e me nxi ma ka pranu. E tash ta shef, shqipe, kom i thonë kinë se jam. O, shumë po nina keq, o bro, a din, s'po du m'ja bon këtë sen, po hajt. Vesh pak, sa është të ma këthuj. I vënën pak fjale tash se ndoshta është në zont. Okej, po presmi. S'po di, shqipe, qysh me asi tash, se kësaj jam të shkrujt me një account tjetër. E kje pastaj ko me më shkrujt mu, se e di që ko me më thirrë në telefon, ko me thonë, ku je ti, qështu kam punë me ty anë e këni. Okej, peshtu, shqipe, videon desa të më desa të shkruan se s'ko ka kënej, o vlla. Shqipët e mija, ma ka kthy mesazhin. Haj! Oh my God, ma ka qenë një pikë çuditëse, kjo pikë çuditëse, shqipe, i bjen këtë se a je ti Rosela, më fal, apo e qu e ashtu, jo, a je ti Rosela, më fal. Kjo ka me menu, shqipe, se unë jam një shoqe, një vajzë që luj Roblox që rri me. Oh my God, shumë jam të një keq, bro. Dhe me thonë Lela i thënë shkurt, shqipe, kësaj, unë i thëmë Rosa, mo Lela e ka për që ato i ka jetë kjo qështu. Po ka të shkrujt. Po pse? Qysh m'ja nis mërë nonën, s'po di. S'jam fort i këtyne prankave, po hajt. Oh my, qysh m'ja nis mërë nonën. A muj me të ndihmu diçka? Oh my God. Unë e një, shqipe, qyshon kjo është shumë e vështirë kështu, edhe është edhe nervozohet shpejt edhe qysh me thonë, çka mi thonë më vesh pak, unë jam Leonora, nashta sum njeh që dul pi qatit, rri më në qatë se po amo kam dëgju për ty që je vajzë e mirë e krejt, bile bile e famshme në YouTube tashmo me atë par bukuroshin. Me atë par bukuroshin. Unë e shqipe, okej, falë më. Oh my God, që jam të nisa keq. Është pak a mos muj vesh pak me rrit edhe pak. Okej, ja u rrita, shqipe, edhe pak ekronin për me po pak ma mirë, adin. Po qa muj me të ndihmuj e fanse e Taulantit? Jo, nuk jam fanse, po për kundrazi jam një femën që e pëlqej aton shumë. Edhe s'po di qysh me ja nis me tregu diçka. Po nejse, shnash. Veç një minut se jam nëzonë diçka ka shkrujt. I tha, shqipe, jo nuk jam fanse, po përkundrazi jam një femën që e pëlqej ato shumë. Edhe s'po di qysh me ja nis me tregu diçka, po nejse, shnash. My God. Shqipe, a din, ekstrem jam të friksu, bro, se kur t'ja nis ka pastaj të une, ko musikje, shqipe, qaq nervoz bon, që shenjë une këto. Qaq nervoz bon, sa që ke mundet edhe mu niso, bro, për një me marrë të une, se tash për momentin e dini është Kosovë, mundet, bro, mu nis të une kjo qaq nervozohet për këtë punë, po inshallah muj me qetësu para se edhe inshallah kupton se qaq shumë nervozohet sa që thot edhe qartët. Okej, ka një, shqipe, ka një apet, u ka kthy pasi e preta videon dhe sa erdh. Dhe me thonë fjalët po fshihen, shqipe, për shkak se e kum bo mu fshin, a din, e, kur dal për qetit, se kesh në çfarë mënyre e pëlqen se s'po të kuptoj. Oh, e pëlqej në atë mënyrë se qysh me përqafon live. Oh my God, shumë jam të tut. Oh. Bro, ku ma arru, shqipe, krejt. Ku ma arru krejt me prek recording që kum shkrujt. Po, që tu, shqipe, ku jeti. I thash, a më fal që po të regoj, ma bëni urno. I thash, po s'di, ma mirë me dit ma erët ti, nejse bre harroje, se di pse të shkujt, ta kalo mirë ti. So është të më shkujt në telefon, këne, në është të më shkujt mu. E dashura, mundesh me më tregu sakt e çka po don me thonë, se s'po kuptoj tash mirë. Ti nëse e ke ditun jam gruja e Taulontit, se edhe fake koke në Snap, po masi mu s'ma din shumë Snapin edhe ma ke bo ADD. Po une e di shumë mirë që se ja, që je se e kam pak kamos, dhe më thonë publik mo, për une me ton jam dalë që të dit diku, po thom. Une i thash, që pes herë, ku jeton ky? E din ti që atje ku e kon ti me ton, vetëm pak që kam ka shkujt në fund tash. E, pastaj shipe, i thash pasha zotin more, apo dën foto. Më fani shipe se ku marru me bo recording bro, se 100 herë bro to e prek, ton to e prek. I thash, kush leshi i ti more më ka thot, që e ka fol kështu vlla. Unë e shqip po të thëm se jam rrit jashtë e nuk di fort mirë me fol ndoshta. Por unë me to kam dal live këtu edhe më pëlqen tepër mirë po, më ka thënë mos me tregu ty. Ama unë të tregova se s'du ti me ma marr burrin e ardhshëm. Ta lon t'jo burri jem, ai këtë sen se bën kur what the fuck nësa i na martu. Veç një sekond, rri që tu, a unë të shkru me ty, që tash se jem të e thirë special telefonin. Ua njeri mu që shmore i lidhë. Oh my god, shife më ka shkruj qipe të ky telefoni tjetër. Është tu shkrujt me mu aj, a mongom. Lutna, s'du probleme une. Se veç po tregoj çka duhet me të tregu. Oh my god. Shipe s'besoj që kja hin knena mu tash me më shkrujt. Ka hin taja konti tjetër. Kështu që unë tash duhet shipe me hin te Snapi jem, pin kompjuter edhe me kështu që më ka shkrujt. Se këtu shipe nuk ke shumë problem me e shti me dyshu. Problemi është mas shumë ti tash. Oh, problemi është shipe a nena kur të më shkrujnë mu, a nena që mi thonë. Oh! Oh! Damn! Damn, bro! Oh! Oh my god, u ka qartë. O zot, u ka qartë, bro. U ka qartë pa shafa majla. Që shife shipe edhe njerë. Oh, u ka qartë. Pale që më ka shkrujt mua nena tash. Oh my god, okej shipe. Po in të akonti jem. Okej, ka shkrujt shipe Rosa knej. Që 28 minuta. Se e kum qitë që senën e kaltër për mos me mi pak të atjere që i kam snap familjar. Më ka thirr! Shpak se nuk po du shipe me të regu se që kum fol me to ma irët, po më pas ka qu snap që nashta kjo është para kësaj. Më ka thirr dy herë. Olen, ku je, a bë me dit ku je? Special telefonin? I am cooked. Jam i gatu më ne, sonte për dark. Nëse je të bo video ose diçka të lutna leja të pun një herë 2 minuta edhe qëma telefoni, mos të mshtim i shkru mamit për me të thonë ty, okej? Shpak shipe se pas na ik ma isë më falni. So momentin shipe kur kesh, tu e prit rusën dhe sa të shkru, unë e kesha nena me ungër buk, që ato e heka këto dhe kapuqin për pos na arru krejt, jem trullu. Jem trullu bro pitutës. Duna me fol diçka me ty, ta ulan, qelma telefonin, po thëm. Si jom të e zgat mu, qelma telefonin, se jom shumë nervoz. Kush e leshi është ajo Leonora? Mbi emër nuk pja di, më ka shkru në snap. Kush është ajo, bë me dit? Bro, qelma telefonin, qka s'e ka qel telefonin ta ulan, ku je shpejt, me më thirr, shpejt. Oh my god, që to një minut pas ka fol. Që to shqip. Oh! Ini në qatë! Oh, vesh pak shqipe, t'ja ngaj një herë këton, pastaj. A je mëre ti normal? U njeri smuta, a të ka ro mësyshja, të ka i vetja në qefa, çka u bo mëre kështut? Kush u mërën ajo Leonora, më së më bë nervoz? Pasha zotin të Oland, më së më bë nervoz po thom. Kush muti është ajo Leonora? Kush është ajo? Kim none me më shkru mua atë? Jo kum dal me Taulantin, jo kum bu ashtu, jo më ka përqof, jo ashtu që qa. Kush është ajo, o vlla, kush është ajo, a bë me dit? Len, qelma telefonin se shumë jo nervoz, se s'po muj me bërti se i kom shpis në gjumë. Qelma telefonin, po thom shpejt, se verem ke bo. Pasha zotin të u dridh jam. Qelma telefonin shpejt. Oh my god, shqipe puna, kokash. Unë që shë një shqipe rosën për momentin, kjo është për një me të dridh, që shë një une, edhe thjesht është qa që nervoze, sa që mu kon live, nashta nuk e di bro, nashta se di që më kish bon live. A qa mi shkujt tash se? Hej, s'po kuptoj moj, qa je tu fol, cila Leonor. Ta presmi tash desa të hin. My god, shqipe pasha zotin në problem të madh, i kum po vetit. Po tut noj shqipe se mos. Bro, po tut në mi tregu sa ma herë që on prank se po menoj shqipe mos po bën nej gjest, për shembull, o pi tregon vllavit. O, nese, s'besoj qa shpejt që i thot, po, do di jo bro, se puna në kësi raste kjo tash lloj lloj mendime ka. Nuk e di shqipe, nuk është të ma kthy, a din që sa jam. Shife shqipe, në 6:16 i kum shkrujt që 5 minuta gati. Manoli! S'po të kuptoj. Bro, dejtar s'ke to në chat. U nervozu shumë shqipe, unë që shë një, kjo është të qitë flok pi veshve. Flok, a din si aj dragoni shqipe. Brosin, Brosin o të malon! Brosin o të malon! Qatun, ha, opa. Bro, qatu i... Oh! Që kjo akonti shqipe që i shkrujta, ku shoh more kjo? Si jam tu e dit ku shoh. Qka, bro, dhe unë si jam të di qa me fol. S'po të kuptoj ku shon kjo de? What the fuck? Qa po më pyt? Edhe unë shqipe s'po di as qysh mi thonë. Qa mu ti po më ren mëre ku shon kjo? Se jetu më po nervës. Qele telefonin. Oh, jo, s'un muj shqipe me fol me zonë se problem është. Se mundet me thonë naj sen se është e nervozu. Shqipe s'un muj m'ja qel. Nuk muj m'ja qel shqipe se qa s'pe qel. Jam në salon. Jam në salon me të shpis. S'un muj shqipe m'ja qel se që shoj nervozu me kje pale që kam thot në telefon. Që aton po kam qef? Ta bëj shqipe me dyshu ma shumë. Se në që se ja qeli më shtin me kish. A din, momenti që ja qeli unë e një këto më shtin me kish, e që aton i thëm prank, e kjo i din. Që aton shqipe po kam qef Kujt po janë dalë mëre të telin? Oh my god, bro, deka krejt. What? O, zot, shumë. Nuk e di shqipe aty që shumë toni, pasha zotin. Shumë është toni keq ke për momentin është ekstrem, e nervozume, po se di, bro. Qalla sot të bo naj marzia, naj pun që. Po qka o puna saj, moj, s'jam tut. O, më ka qu. Pasha zotin, mos të mshti, më shku mi nxirr biletat e me tarë që aty ku je. Bashk me babin. I am cooked! Ku ko fundi jem? Çka je tu bu, a bo me dit kush muti o që ajo Leonora, kush është ajo o vlla, qel ma telefonin se duna me fol me ty. Qaq di me thonë, qel ma shpejt, ose për një me punë të bohen shumë keq. Kuku. Aj kuku për mu. U mje, more ma boni që kalon me ty, del me ty. Si la shtrig, moj ka fol qashtu. I bre se këta hejterat janë. O Taulant. E për qafti, what the fuck, o Taulant. O Len. Bro, dhe po më vjen keq. Kur po më thirr o Len, po më vjen keq. Se pasha zotin shumë keq jam. Oh my god, bro, shqipe më duhet mi thonë që është prank, o bro, se pasha zotin mundet mi bo naj sen, mundet me kop stresi, mundet me kop nervoza, o bro, në trunga, di që të bën tradhtia. Mos ta bëj punën mu. Ta peshe shqipe më duhet mi thonë që prank, o bro, se pale shumë keq puna bëhet. S'po di shqipe, a me shty ma shumë, valla nuk e kisha shty ma shumë se po tutëm. Këton shqipe ja kum bo vesh. Oj lose. Qel ma telefonin. Oj lose. Që çka mi thonë pak? Oj ros. Shqipe penali më prankin, se pasha zotën është shumë keq. A din, që se edhe pak shi... Që se edhe pak shqipe unë e bëj punën kështu, mundet kjo shqipe me. O, më vjen me kesh, mja qel. O, shqipe, më vjen. Me kamere ka lëshu, që kamerën! Me kamere ka lëshu! Bro, nuk muj mja qel telefonin. Blok. O, jo, aj gore, o, blok, po dënë me ma bo, mos! Mos, oj, mos maj! Ej! Ej! Oh my god, bro. Stop. Stop, ngom. Ngom, moj. Kuku, no. Ej, kuku, bro. Është pak ngom. E ti shqipe që s'ma bën blok, kjo e ka pi natë, se s'un mundet kjo qash let blok mu me ma fut, po pi nervozës, ik mërë tradhtar. Qysh më i kështu po më thu mu ti? Po si kam unë fajet? Fonsat i kanë fajet. Ata më kanë thënë ta bëj këtë. Krejt kanë me të rry. Krejt kanë me të rry e ka fjalën në YouTube edhe jashtë njerëzit kinë se për këtë gjest. A e din qa është e vërteta? Mi tham shqipe, a din qa është e vërteta? Që nuk po të rrej, po ta tregoj të vërtet. Tash e tham shqipe prank, se pasha zotën s'un muj ma shumë me qu se ka mos i bëhet puna keq. Tani unë e ha, bro. Unë e ha. A je mërti normal? O, bro, as me kuptu, s'po dën, ka dal moj? O majmun. Qysh me majmun, po më thonë nërësit fonsave. Shqipa i kare është se s'më thot që shtu kjo. Ka thonë në atë aspektin ai majmuni mirë, a din që është ai shqipe i gjunglës gorilla, që ai forti, unë jam unë të të besu ty. Oj Ros, a bën veç diçka me? Po ko, no, don't cry, don't cry, my Rose, a gjena, don't cry, my Rose. A bën veç diçka me të thonë për herë të fundit. Po kon, my Rose. Okej, ju thëmë shqipe diçka me të thonë, tash ku thot çka? Bro, ko mos i për një me ja ka nis me kajt. Bro, më duhet ma shpejt me thonë që prank. Ajda më i mo thuj çka për herë të fundit. Po dhe? A muj me të thonë? Pasha zot ajt, se ki me pati. Oj, Rose, e ke hangër, prankur, moj, ha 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 ha. Ki me pa vetën në YouTube. Oh my God, inshallah më beson o bro tash. I qej smile. Inshallah më beson që. Pa këshyrë një ku të më thot, ik mërë se rren, o. Bro, tash e qa të thonë. Shife kur të më thot rrens, qysh po don më nxirë me pqe. Bro, qysh s'po më beson, qaj të fol më i? Ku mu kajt në unë, a ca? A jem kukt për një men tash? Që? O bro, mu kajt në unë, ku shon Leonora? Aj goro! Aj që ka thonë me ja bo prank. Inshallah ke me marrë nish. Kujt ta kam dhënë. O pasha zotin, moj prank on qaj të fol. Është, pasha Allahun. Qaj të fol moj, bën be. Pasha Allahun, pak pasha Allahun. Pasha Allahun prank, on. Ku kështu bon, what the fuck. Që tash i e ka kuptu se ka pak shtirë kjo me besu. Tash, po kanë. Tash i kur ta thirrë, s'ka me ma qelë. Qa, thash, nuk ma qelë shi beson nervos për momentin, është të kojt në shta. Okej. Shqipat e mija pasha zotin që më keni bon bro, shumë mërë kesh që ja bon a Rosës këton, po bro, a ka mundësi 10.000 like ka mi bon? 10.000 like ka boni për ton. Oh, më ka qu diçka. Vesh pak se dia muj me qit në YouTube e këto, mos on diçka vesh për mu, për, vesh pak që më ka qu muj me qit. Shqipat e mija, kaq ka qenë për këtë video. Shpresoj që jeni të kënaqur tani që ma keni që çfarë keni bërë. E sheh vetën në YouTube. S'po foli unë ma shumë. Bye tash. Okej, shqipe pja lon qështu kurioze mu kon, as nuk pja qeli telefonin as hiq. Kështu që po munona shqipe me lon kurioze tash kur ta sheh kjo videon, që aty ko me kuptu qon puna, se tash kjo shqipe alo është. Ah, Kështu shqipe ja bojna na njëni tjetrit. Atle ja bojna. I bjen sikur atë qështu ja bojna tjetrit. Ma shumë. Qështu shqipe pja, oh, që dul me këta numër të. Kështu që shqipet e mija, ky ka qenë fundi i kësaj videoje. Po, e po shqipe rezultatin, bro, puna këtu bon për pak keq, sa i përket se me kësisane shqipe s'ka i gore, a din me kjo shqipe shumë se një keq, me bon për një me njetë, Inshallah kërkush se bën, edhe kërkush nuk e pret që me ja bo dikush, kështu që po, jo dua shumë shqipet e mija, ka mos i 10.000 like kam i bo, mazi e bona që të rrezikim. Kështu që like, comment, subscribe, jo dua shumë, bye bye.